ti me fotovoltaikët. I ka dhënë asaj firmës franceze gjithë fotovoltaikët dhe Macroni e pret e përcjell. Nga që ndalon të për. Atë ish kryeministri holandez Rutten, nga që ai na ndalon dhe do na kthente vizat, e bëri si vlla dhe atë. Me Erdoganin është jo, më nuk mendoj që është kaq heros ashtu aty. Po jo, jo. Po ç'është kjo politikë? Po ç'është kjo politikë? Po si ka mundësi? Nuk mund ta thuash. Po si ka mundësi kjo, mos si ka mundësi? Si ka mundësi kjo? Ka demotivuese shumë kjo. Ka dorën interesat, jo, jo. Po dilja diku tjetër. Martin, po dilja diku, jo, po dilja diku tjetër. Qofse ndërkombëtar. Janë këta që për hir të interesave personale, që marrin nga Shqipëria, nga ne, marrin benefitet e tyre, plotësojnë, na bëjnë ne vend të botës tret për të trembur afrikanët. Atëre ky këtu ka diçka që nuk shkon me ndërkombëtarët. Atëre betet krau i opozitës. Zotrin duhet të mbylla, radikalizohen në atë pikë të vërtet dhe të madhe që të bëjnë ata të kthejnë kokën. Se nëse i kanë zënë veshët nga interesat personale që kanë për vendet e tyre, zotrin ka të drejtën të shkundin dhe të bëjnë radikalizëm të vërtet. Tani jam dakord me gjitha çfarë thënë, vetëm duhet të kemi parasysh një gjë. Ju ti përmendë zgjedhjet e të martës që vjen në Amerikë. Nëse do të ndikonte kaq shumë politika amerikane, e drama me deklaratat që tha për kandidatin Trump, kur është turpi njerëzimit, domthonë e tjera, i bie që ai ta kishte shkrirë drama. Por e takoi kur ishte për herë të parë dhe jam i sigurt që nga Shqipëria Trumpi njifte më shumë mblerëra që rrëtin se sa e diram. Kjo është batutë e bukur, po. Shiko, po kjo është batutë e bukur, po betet e batuta, betet e batuta. Jo, betet tek batuta, po betet tek fakti që politika amerikane nuk ndryshon se demokracia e Sazanit me që vjen Zvërneti dhe Sazani nuk e bën batutë. Jo, nuk ndryshon politikën, nuk ndryshon politika amerikane. Politikën e vet në një vend si Shqipëria, po edhe në global ka shumë sa e po tani nëse kush vjen në kush vjen në kush vjen nuk ishte ndonjë nuk ishte ndonjë sekretar shteti kënë Trumpit që të vinte dhe të thoshte që keni liderin e shumë të mirë Edi Rama si sta Blinken këtu pa si kontekst pa jo atëherë do të shqetësohemi pse ka kaq mik Trumpin nëse vjen në pushtet sepse i ka dhënë Sazani dhe Zvërneci. Po, për që nga presi, e nuk zhjeva këtë. Për thash dhe këtë, ta thash që e ka bërë. Kjo që thuti, duke i shtuar edhe faktin që Mik apo Blair me Lonin, atë Scholzin, Macronin, Scholzin që është Lonin. Atëherë, i po, atëherë gjithë që ne të demotivojnë opozitën për jo, unë e thash që e duhet me dhe mirë Selbin, jo me modelin e Edi Ramës si cili. Partia Demokratike duhet urgentisht të rregulloj marrëdhënët me ndërkombëtarët. Marrëdhënët me ndërkombëtarët, Partia Demokratike i rregullon vetëm kur Sali Berisha non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe të tërhiqet nga drejtimi i Partisë Demokratike. Unë mendoj që nuk ka zgjidhje. Unë po të them diçka. E para ka ndryshuar edhe raporti i Partisë Demokratike dhe i përfaqësuesve të saj edhe me modelin e dhënies të informacionit të drejt miqve tan edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët ju siguroj që nuk kanë qenë të informuar realisht mbi situatën aktuale të demokracisë në Shqipëri. Ka influencuar shumë ai lobimi me paratë të pista që përdor Edi Rama dhe modelet e tij padyshim për të kriju një këtë... Mimo, mi se me Gonigalin ka bërë me bashkën, a i më të në ka darë zyderisht, nuk ka bërë për bërë ishë. Për po thëmë tjetër e gjë, ne kemi punu se jëzisht dhe po jo thëmë që edhe me përfaqësuesit e afër të presidentit Trump, kontaktet nuk kanë munguar të përfaqësuesve të Partisë Demokratike i fundit, i zotit Bedin Këlliqi, ku ka pas rastin edhe t'i shpjegoj për problematikat e mëdha me të cilat haset Shqipëria, qoftë edhe në përmjet të sunmit të tmerrshëm që i bëhet nga majoranca krejtësisht opozitës në përmjet të dekapitimit. Ka patur takim kokë në kokë, ku ja ka shpjeguar këto, apo ty në kokë të e foto? Si që keni pa ju, unë ka pas rastin t'a flasë edhe me mikun tim Këlliqi edhe në detaje në rrët e diskutimit, nuk e kanë shumë, nuk e kanë pothuaj fare prezent situatën reale, që ditën madje e konsiderojnë absurde
një situatë të tillë të nivelit të demokracisë në këtë vend, okay. Prandaj mos të shumë. Ne kemi, un po ju them dhe un nisa ta them, më fal. Un nisa ta them vetëm një gjë është në shërbimin tënd. Se dish sa më fal. Ndodhi kriza e qadrës dhe e mandateve, dy krizat të cilat i fitoi Rama, në pushtet ishte Trumpi. Skaqa, po ju them tjetër gjë, për te i kësaj, ne kemi një detyrë, si parti politike, si forcë politike, si opozitë, korrektesën ka shi miqve dhe aleatëve tanë të mëdhej. Korrektesë në marrëdhënie me ta do të thotë ti qëndrojmë fort të gjitha atyre të parimeve dhe vlerave të cilat ato më mirë se kushtot tjetër. Po parime, o, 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 o